Flasim tani për bujqësi, për shërbimet shkillimore që i ofron Ministria e Bujqësisë përmes departamentit përkatës. Udhëheqësin e departamentit kemi ftuar sot në studion është Hysni Thaçi. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në studion e programit të mëngjesit. Faleminderit për ftesën, përshëndetje për ju dhe dëgjuesit. Janë certifikuar tashmë 130 këshilltar bujqësor përmes një programi të posaçëm, trajnimi profesional që është organizuar prej disa muajsh, e tani këta do të jenë në dispozicion të fermerëve për të ofruar shërbimet e tyre, këshillat e tyre. Por na tregoni së pari se në fakt çfarë trajnimi dhe çfarë aftësimi është bërë këtyre këshilltarëve. Unë ndeshta pak paraprakisht të them me fjali 2, pastaj kalojmë te tema që është pyetjen. Realisht te para një viti gjys 2 ka pas vetëm një sektor për shërbime këshillimore dhe me reorganizimin e ri të Ministrisë së Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural, ky sektor është ngritur në departament që ka 3 divizione dhe është fuqizuar natyrisht edhe me buxhet edhe me logjistikë. Po ashtu ne kemi ligjin për bujqësi të aprovuar për shërbime këshillimore për bujqësi dhe zhvillim rural dhe po ashtu kemi strategjinë për shërbime këshillimore për bujqësi dhe zhvillim rural, po ashtu të aprovuar dhe cilat siguron edhe koston financiare për bartjen e aktiviteteve të caktuara. Gjatë këtij viti realisht kemi disa aktivitete dhe disa projekte, ndër ato është projekti i cilin ju po shtroni pyetjen, është trajnimi i trajnerëve për aftësimin dhe përgatitjen e të gjithë fermerëve që janë potencial për grante dhe subvencione. Realisht ky trajnim ka filluar në prill dhe ka vazhduar deri këto ditë kur është bërë certifikimi i të gjithë pjesëmarrësve të këtij trajnimi. Këtu kanë qenë pjesë dërmuese e këtyre këshilltarëve në këto trajnime nga institucionet publike, kur them nga institucionet publike mendoj në zyrtarë dhe ekspertë të fushave të caktuara nga Ministria e Bujqësisë, po edhe nga departamenti jon, dhe kryesisht kanë qenë nga përfaqësues 1 ose 2 nga të gjithë komunat e Kosovës, do të thotë 34 komunat e Kosovës, dhe po ashtu ka shumë është respektuar dhe gjenia fenore në kuptimin e pjesëmarrjes, po edhe pakicat që kanë marrë pjesë të dytë pakica serbe. Natyrisht kanë pas trajnime të vazhdueshme në kontinuitet. Kompania e cila ka bën trajnimet e nevojshme është përzgjedh me procedurat e prokurimit. Faktikisht kjo është kredi e marrën nga qeveria e Kosovës, nga Banka Botërore për një afat të gjatë dhe një pjesë e konsiderueshme e këtyre mjeteve të Bankës Botërore domthonë një ndalë për shërbime këshillimore dhe procedurat natyrisht janë realizuar nga Ministria bashkëpunim me përfaqësuesit e Bankës Botërore, dhe është përzgjedhur kompania Pangea bashkë me një kompani vendore SG që kanë bërë ekzekutimin dhe zbatimin e gjitha këtyre aktiviteteve. Në përgjithësi këshilltarët si janë ndarë nga ky program? Këshilltarët në datën 5 në ora 12 në qendrën trajnuese Adem Glavica në Lipjan kemi pas edhe finalizimin që tush të gjithë këtij angazhimi, ku prezant ka qenë edhe sekretari permanent me qëllim të ngritjes edhe atij akti solem të dorëzimit të këtyre certifikatave, pastaj drejtori gjeneral të Panges Luçanjo, edhe mu personalisht edhe këta tjerë dhe përfaqësuesi i bankës, dhe të gjithë këta këshilltarët të cilët paraprakisht kanë pas një test, përgatitje për test, pastaj hyrje në test, dhe të gjithë këta këshilltarët të cilët janë kualifikuar në bazë të testit, janë certifikuar dhe realisht kanë marrë edhe nga një certifikat e cila dëshmon për aktivitetet e tyre dhe për përcjelljen e gjitha këtyre trajnimeve. Tani ndoshta shtrohet pyetja se cilat do të ishin ose cilat kanë qenë temat me të cilat janë përgatitur ta këshilltar. Çka kanë përfituar nga disa tema, siç është bartja e neurive, se një çështje e bukur me rëndësi është që ai veprimi metodologjik edhe didaktik i bartjes së neurisë nga ajo mësimdhënia që quhet në mësimdhënie, netarisht të gjithë këta janë përgatitur në ato se një dije që e kanë ata personalisht si ta bartin sa më qartë, edhe sa më thjeshtë dhe sa më kapshëm për gjithë fermerët. Me një fjalë, tentohet që vazhdimisht të flitet me gjuhën e fermerit, pa ngarku ta zënë me shema, grafikone, formula, po ajo shka ju duhet dhe ajo shka është në fakt për ta. Kjo ka të bëjë me procedurat e aplikimit, mushën e aplikimit, hartimin e një plan biznesit, rrjedha e paras, menaxhimin e fermës, marketingun, pastaj tema tjera të ndërlidhur me fushët e caktuara, ÖÇNV, trasha,
janë të nevojshme dhe domosdoshme të njën nga secili fermer. Po, dhe sigurisht një pjesë e madhe fermer nuk është se kanë shumë njohuri ndoshta në këtë fushë dhe kjo i bën ata më pak konkurrente edhe në treg dhe i pengon në aktivitetin e tyre. Keni drejt, natyrisht nuk është të thonë që fermer tash të digjin ditë gjitha, dhe ne do të mundohemi të herë secili fermer veç pavarësisht për shka aplikon edhe t'i afrojmë dijen që i duhet, dhe mu për këtë dhe është bo përgatitja këtyre këshilltarëve, që kanë qenë rreth 70 domon publik, dhe pastaj kanë qenë edhe nga grupet lokale veprimit, sepse ne më herët me një projekt të Komisionit Evropian kemi hartuar strategjitë për cilën komunë veç e veç, dhe po ashtu janë ngritur edhe grupet lokale të veprimit, që kryesisht kanë të bëjnë me aktivitete të cilat, si thosh, kushtimisht ato aktivitete të cilat qeveria qendrore ose ajo lokale nuk mund t'i arrijë, atëherë disa projekte pak më të vogla janë si iniciativa qytetare, si iniciativa të komunitetit, dhe që kryesisht bashkë janë grupet lokale të veprimit. Dhe edhe këta kanë qenë një pjesë e tyre, domethënë të aktivizuar për të trajnuar për trajner, po ashtu kanë qenë edhe trajner privat, edhe publik, kështu që jemi munduar sepse ne jemi të interesuar që pas sektorit publik, i cili është falur gratis për gjithë fermerët, paralelisht të ndërtojmë dhe ngrisim dhe kapacitetet e këshilltarëve publik për bujqësi dhe zhvillim rural, në këtë kuptim domethënë sa përket shërbimeve këshillimore dhe bartjes së njerive, dhe në këtë mënyrë këtë këto shape po e bëjmë brenda politikave të bashka Bashkimit Evropian. Dhe çdo gjë është konform këtyre standardeve dhe këtyre kriterëve që parashihen edhe me parë rregulla të tjera. Me këto shërbime këshillimore mbeten falas për fermerët apo mund të ketë raste kur do të duhet të paguajnë varësisht prej nivelit të këshillimit që do ta kenë fermerët caktuar bizneset që merren pra me fushën e bujqësisë? Në nivelin qendror bëhen politikat, në nivelin e ministrisë, që mbështeten në strategjinë e shërbimit këshillimor për bujqësi dhe zhvillim rural, dhe po ashtu që mbështeten në ligjin e shërbimit këshillimor për bujqësi dhe zhvillim rural. Dhe në nivelet lokale, kur them nivelet lokale në të gjitha komunat, ne kemi edhe themelim e sipër dhe më herët para themelimit bashkëpunojmë ngushtë me departamentet e bujqësisë në komunat e caktuara dhe me periudhën e ardhshme që deri tani ne kemi formuar rreth 16-17 qendra informative për shërbime këshillimore për bujqësi dhe zhvillim rural, ku realisht janë zyrtarë të caktuar të cilët mirën me këtë fushë edhe që një pjesë të gjitha komunave ka marrë pjesë tash në trajnime, janë gratis dhe falas. Dhe shërbimet publike, shërbimet këshillimore për bujqësi dhe zhvillim rural janë falas, gratis dhe të janë për gjitha nivelet e fermerëve që i kërkojnë dhe kanë nevojë për këto. Do të fillu për fermerëve të vegjël, të mesme dhe ata që janë faktikisht kryesisht profitabil, komercial dhe rezultativ. Po, dhe ky numër i këshilltarëve është i mjaftueshëm sepse ju i dini nevoja që kanë fermerët në tërë Kosovën për këshillime profesionale. Ne mendojmë që është relativisht i mirë, sepse tani më nuk ka qendër komunale që nuk ka. Na do të vazhdojmë edhe matutje domethënë. Kjo është një trajnim që është mbajt dhe janë ngrit kapacitetet e tyre, po licencimi dhe certifikimi i tyre në RAL do të jetë në vitin e ardhshëm, sepse ne po ashtu kemi edhe një projekt të Komisionit Evropian, i cili një nga komponentët e këtij projekti që financohet nga zyra ndërlidhëse së Komisionit Evropian, është edhe formimi bashkë me ne i qendrave informative për shërbime këshillimore për bujqësi dhe zhvillim rural. Ne deri me tani kemi formuar 16 qendra informative këshilluese për bujqësi dhe zhvillim rural, vazhdojmë me matutje që realisht atyre njerëzve ju kemi përgatitur për shkrimin e vendit të punës. Natyrisht ata njerëz dhe ata profesionista, ata këshilltarë do të punojnë brenda strategjisë të shërbimeve këshillimore për bujqësi dhe zhvillim rural dhe natyrisht brenda ligjit të shërbimeve këshillimore për bujqësi dhe zhvillim rural, e që ligji po ashtu prashe edhe disa udhëzime për mënyrën e funksionimit, mënyrën e raportimit, mënyrën e angazhimit dhe përgjegjësitë e obligimit të tyre. Na ata në kontinuitet i mbajmë brenda sistemit tonë të shërbimeve këshillimore dhe brenda projekteve që i kemi, me qëllim që ata çdo kohë dhe çdo rast të jenë të informuar dhe atë dije natyrisht ta bartin në mënyrën më të mirë të mundshme të fermerët. Me siguri ju keni mënyra tuaja se si do e monitoroni efikasitetin e këtyre këshilltarëve, se çfarë rezultati do t'japin në rastet pra kur këshilltarët ofrojnë shërbimet e tyre për fermerët që e kërkojnë. Po, keni drejt, domethënë në kontinuitet i përcjellim ata dhe monitorojmë. Dhe kompanitë që ekzekutojnë këto projekte në terren na kryesisht i mbulojmë edhe trajnimet e tyre, i mbulojmë monitorimin e tyre, domethënë nivelin e prezantuesit, gjithsesi trajnuesit, pastaj përgatitja
materialeve të caktume, sepse të gjitha këto marrë një pjesë e mirë ty edhe me slajde, me raporte, pastaj me dhënien aty në materiale, do mënë që mund t'i bartin këshilltarët t'i kenë edhe në fajlat e ty në mënyrë që t'i vazhdojnë në matutje, pastaj disa trajnime që marrën për fermer, në mënyrat e ndryshme, dhe ne jemi të gatshëm aktualisht këtë vit, edhe vitet e ardhshme sigurisht padyshim që të ofrojmë trajnime për gjitha temat e nevojshme, domthonë për gjithë sektorët dhe në sektorët e prodhimtarisë bimore, për gjithë sektorët dhe në sektorët e prodhimtarisë biolektorale, për gjithë nevojat për një agroprogramin dhe trajnim rreth kësaj pune, për mbrojtjen e minisit, për punë të rrezikshme në bujqësi, për temat të ndryshme që janë të nevojshme në pilltari e kështu me radhë. Çdo kund që mund ketë një interesim të dhjetë më shumë fermerëve për një temë të caktuar. Ne brenda pak ditësh jemi të gatshëm dhe ofrojmë trajnerin profesional i cili do të ofrojë ato trajnime, ato sqarime. Po ashtu, më shumë se 10 e më tepër fermerë, të cilët shprehin interesim për ndonjë broshurë caktuar, me qëllim që të kenë uri edhe të shkruar në letër, po ashtu nëpërmes projekteve tona dhe profesionistëve që kryesisht janë pjesa më e madhe aty në profesorët e fakultetit, i përgatisim ato broshura dhe u ofrojmë fermerëve. Po ashtu ne organizojmë disa vizita brenda territorit të Kosovës, me qëllim që faktikisht grupi i njëjtë, i një sektori të njëjtë, prej 20-25 fermerëve që kanë interesim tash t'i njohin praktikat e mira të fermerëve elit reprezentativ, po zonë të patatja, nëse paraqiten edhe ka nevojë, domthonë 20-25 fermerë, ne mund t'i çojmë edhe në Pestov, të cilët si që dihet është një kompani e njoftën, domethënë, e cilët që pas prodhimit vendor nxjerr produkte edhe në tregun e jashtëm, që t'i shohin gjitha hallkat e prodhimit në mënyrë demonstrative dhe në mënyrë qartë t'i fillu nga fidonja, mbjellja, punimi, përpunimi, agropërpunimi, paketimi deri te nxjerrja në treg. Mirë, një pyetje të fundit se jemi nga fundi. Domethënë, është ideja e morë se përvojë më të mira të mundshme në mënyrë që fermerët e vegjël ngritet mesëm të ngritet të mëdhenj. Dhe të vazhdoj përpara. Ju përmendët se janë projekte që financohen përmes donatorëve të ndryshëm, por në të ardhmen kur donatorët ndoshta nuk do t'i financojnë, a keni ju ndarje të veçanta buxhetore për këto shërbime që gjithsesi janë të kushtueshme sepse pavarësisht se ofrohen gratis për fermerët? Po ka. Është projekti që është kontinuitet ka qenë edhe vitet e ardhshme, edhe është edhe këtë vit, bile një pjesë ato që tash është kryesisht nga projekti që financohet nga qeveria e Kosovës, gjithashtu Ministria e Bujqësisë, Pilltarisë dhe Zhvillimit Rural, është projekti avancimi i zonës rurale përmes avancimit të shërbimeve këshillimore, e cili parashihen edhe mbahen rreth 350-400 trajnime të ndryshme me grupet e fermerëve, pastaj publikime, 12 publikime që broshurat ndryshme që bëhen gjatë vitit, pastaj mesazhe, vizita studimore brenda vendit e kështu me radhë. Qeveria bashkë me strategjinë kur e ka aprovuar, domethënë ka lejuar edhe para buxhet. Sigurisht që buxheti duhet shtohet, po nuk është relativisht keq domethënë në kuptimin e asaj çka bëhet. Falenderoj shumë që ishe mysafiri joni. Faleminderit edhe juve për ftesën. Ishte Yusni Thashi, drejtori i Departamentit të Shërbimeve Këshillimore në kuadër të Ministrisë së Bujqësisë, Pilltarisë e Zhvillimit Rural. Shkua për lajme dhe rikthehemi pastaj.